shumë evente keni bërë gjatë kësaj vere? Kemi bërë goxha mbi 300. Mbi 300? Mbi 300. Cili është një ndër ngjarjet më të pazakonta mbase që u ka ndodhur gjatë kësaj vere? Do më tregoni diçka? Po, ka qenë pjesa e tupanave që na janë çarë 3 tupana nga goxha, që kemi pas dhe dasmor ka qenë goxha alegro, dhe dasma ka qenë goxha alegro dhe na janë çarë 3 tupana. Çahen 3 tupana. 3 tupana.